lot for them to miss me. Yes, I see the things that they wishing on me. Mu duk se ishte gjithçka e tepër, gjithçka e ripërsëritur. Edhe gjithmonë ma thonë që mami, jemi shumë krenare për ty. I feel good sometimes. Më shtin Allah Salio dhe me shumë qef një duhet e kësha bo me të po. Konga është kryt, është po presim me a bo edhe videoklipën, është kongë ritmike, ritëm, konga, taman verore, edhe është bashkëpunim. I've been moving calm, don't start no trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me. Edhe sari mi dalë para Prishtinës, para publiku i Prishtinës, kemi mga lumi. Këngëtari Anjor Kaltina Selime, vjenu në intervju. Kjo është një pytje shumë shumë e ndjeshme për mu. Unë